Ekstra lirë në Interax, krem përzjeri e 99 cent, pashtit pikante ose ekstra pikante 95 cent, sheqer kristal 5 kg 4,59 cent, pull 2,69 cent, proshut gjedi kilogrami 7,29 cent, chips 59 cent, birë në kanaqe 69 cent, pelin për fëmi 16,99 cent, detergent për roba 9,89 cent, tepsi 2,29 cent, farëse për roba 15,99 cent, peshqir pambuk 85 cent, vluese uji 6,99 cent, rolk për meshkuj 6,99 cent, pandufe për fëmi 2,99 cent, qorap termo 2 pal 99 cent, valigje 29,99 cent. Interax, ekstra lir, ekstra mirë.